Greqia ditë më parë hapi kufirin për turistët e Maqedonisë së Veriut. Megjithatë, edhe pas hapjes, qytetarët në mungesë të informacionit përballen me pengesa për hyrje në shtetin fqinj. Gjeqësisht ekziston një muri kushtesh, të cilat duhet përmbushur për kalim pa pengesa të kufirit. Qytetarët janë të hutuar, shumica prej tyre nuk e kanë të qartë se si duhet të veprojnë saktësisht. Për udhëtim në Greqi, është i patjetërsueshëm edhe plotësimi një formulari, të cilin mund ta gjeni në webfaqen e qeverisë greke travel.gov.gr. Por nëse mendoni që sot për nesër ta plotësoni formularin, mund të ndodhë që të merrni përgjigje negative, se numri i hyrjeve është përmbushur, pra se nuk mund të udhëtoni në Greqi. Me testa antitrupave nuk mund të hyni në Greqi, pavarësisht njoftimeve të kryeministrit dhe ministrave kompetent. Një familje plotëson vetëm një formular për të gjithë anëtarët dhe në të thuhet se duhet të plotësohet një ditë para udhëtimit. Në formular gjithashtu shkruan se mund të futeni vetëm me të dy dozat e marra të vaksinave dhe me test PCR negativ. Kur të përfundoni procedurën e emailit, do të merrni konfirmim me kod skanimi ose QR kod. Atë duhet ta ruani në telefonin tuaj pasi përveç testit ose vërtetimit për marrjen e vaksinave, kërkohet pikërisht edhe ky email. Preferohet që udhëtimi të prenotohet një javë përpara, pikërisht për të mënjanuar këto pengesa. Kufiri punon vetëm nga ora 7 deri në orën 22 sipas orës në Maqedoni. Në Greqi akoma është në fuqi ora policore e cila fillon në mesnatë. Rregullat për mbajtjen e maskës janë të njëjta si në Maqedoni. Këto masa vlen deri më 24 maj.